faktojnë se me qindra mijëra shqiptar kanë rënë prej mashtrimit të shoqërive përmbarimore dhe të mikrokredisë. Mikrokredit Albania ka blerë në formë portofoli me mira kredi në bankat e nivelit të dytë. Më pas i ka vënë ekzekutim vetëm nëpërmjet 3 shoqërive përmbarimore me një skem të mirë menduar. Ata shtrëngonin debitorët për të marrë kredi të reja për shlyerjen e detyrimeve të kushtëzuara nga proceset përmbarimore. Në këtë pjesë të parë të Top Story, do të tregojmë të gjithë sagën e abuzimit financiar të realizuar nga përmbaruesit privat. Ministria e Drejtësisë ka bërë publike një listë me rreth 55 përmbarues ose ish përmbarues që u është hequr certifikata e profesionit. Ligji parashikon se nëse një përmbarues i hiqet certifikata për shkelje të rënda, ai duhet të dorëzojë dokumentacionin pranë Ministrisë së Drejtësisë. Afati për dorëzimin është 3 ditë pas heqjes së certifikatës. Ky detyrim ligjor nuk është përmbushur, duke shkaktuar një problematik në 2 vitet e fundit për palët e përfshira në proceset përmbarimore, veçanërisht kur në këto palë ka qenë edhe vetë shteti. Nëse i hiqet licencë një përmbaruesi, nëse ai kërkon të pezullojë aktivitetin e vet, ose për një arsye tjetër ai nuk e ushtron më këtë profesion, duhet patjetër që të gjendet sistemim të archivohen dosjet përmbarimore, edhe ato që ka ekzekutuar, por edhe ato që kanë ekzekutim duhet patjetër të shpërndahen. Rreth 11 përmbarues gjyqësor, të prirë nga Arben Meskuti, nuk kanë dorëzuar për një kohë të gjatë dosjet e kreditorëve dhe debitorëve. Mosdorëzimi i dosjeve prej tyre nuk ka bërë të mundur që të vijojë puna nga përmbaruesit e tjerë. Kështu ata mbajnë peng me mira raste si palë debitore. Ata i mbajnë në sekuestrime përmbarimore të rënda dhe të padrejta për një kohë të gjatë. Kodi i procedurës civile, në qoftë se do të shqyrtojmë në 577, është qartësisht i shprehur kur nëse ajo pronë që është e sekuestruar nuk është shitur në ankant, sido që tjetë, sekuestro duhet të anullohet menjëherë nga përmbaruesi gjyqësor dhe të kontrollohet dhe mund të procedohet për pasuritë të tjera të debitorit. Pra, sekuestro nuk është e përjetshme. Është e vërtet që shkeljen të drejtat e pronës së debitorëve duke mbajtur të bllokuara me vite të tëra, pasi duke mbajtur pronën të bllokuar, duke mos ekzekutuar vendimi, ndërkohë ju rriten interesat dhe ju rritet detyrimi dhe ata shkojnë drejt falimentit. Gjatë kësaj periudhe, ata në mënyrë të paligjshme vazhdojnë dhe zbatojnë kamat vonesa dhe penalitete, edhe pse me praktikë gjyqësore të konsoliduar dhe me ligj, në momentin kur lëshohet urdhri i ekzekutimit, nuk mund të vazhdojnë më kamat vonesat dhe penalitetet e ndryshme kontraktore. Një arsye tjetër është që kalimi nga një përmbarues në një përmbarues tjetër, kur ato kontrollohen apo janë pronësitë të njëjtit person, bën rritjen artificiale të detyrimit nëpërmjet rritjes së pagesave për përmbaruesin, të cilat vijnë gjithmonë duke u ripërstrit, edhe pse janë paligjshme në këtë aspekt. Kjo urdhë zakonisht përdoret edhe për manovrimin lidhur me zhvlerësimin e paligjshëm të sendeve të lëna në hipotekë apo barë siguruese nëse jemi në këtë rast. Në këtë situatë, Ministria e Drejtësisë ka kërkuar nga të gjithë këta 11 përmbarues që të dorëzojnë dokumentacionin që mban peng qytetarët. Në të njëjtën kohë është kërkuar nga institucionet që të hiqen sekuestrat e vendosura prej tyre. Deri më sot, këta përmbarues nuk kanë dorëzuar materialet e kërkuara, por ka ndodhur diçka tjetër. Në 14 tetor të vitit 2019, në mëngjes, shtetasi Gentian Kamberi është paraqitur pranë Ministrisë së Drejtësisë. Me 6 tas të zinj në duar, ai ka hyrë në hollin e ministrisë. Në thas, ishte me mira flet dokumenta dhe fashikuj, që në fakt ishin praktikat përmbarimore. Gentiani afrohet pranë zyrës së protokollit dhe i dorëzon ato pa treguar se në emër të kujt pa e kryente dorëzimin. Ai është shprehur se i gjeta këto dosje aty jashtë dhe i solla këtu, kush do i marr, nuk e ditë kujt janë. Ditë më vonë,
rezultoi se ky person ishte postier dhe punonjës i shoqërisë Albanian Debt Collection. Nga një vëzhgim i shpejt, kuptoi se dosjet i përkisnin shoqërive përmbarimore, ZIG SHPK, STAR apo FS. Pas shoqërimit nga policia, Gentian Kamberi ka pranuar se ka dërguar Arben Meskuti që të dorëzonte thasët e ZIG me dosje. Pas 2 ditësh, pra më 16 tetor 2019, ky shtetas është faqur përsëri në ambientet e Ministrisë së Drejtësisë. Me më shumë siguri se herën e parë, ka thënë se ka sjellë më shumë dosje. Në 28 tetor të vitit 2019, Gentian Kamberi, së bashku me disa të tjerë, kanë zbarkuar në ambientet e brendshme të pritjes me publikun në Ministrinë e Drejtësisë. Ata kanë lënë në mënyrë demonstrative 104 thas të zinj me materiale përmbarimore. Askush nuk e mori përsipër dorëzimin e tyre, por thjesht u larguan. Ky proces është kryer nën survejimin e kamerave të ministrisë nga ora 8 deri në orën 9. Përveç punonjësve të ministrisë, aty kanë qenë të pranishëm dhe ish përmbaruesi Arben Meskuti dhe Aldo Daka. Po atë ditë janë paraqitur në ministri edhe ish përmbaruesi Roland Deda, Albert Gega, Renato Ziu, Keida Seferi dhe Alketa Tanushi. Praktisja e materiale përmbarimore, besoj se ju i referoheni faktit që nëse një individ e lë profesionin, ai patjetër duhet që gjithë dokumentacionin që ka grumbulluar gjatë gjithë eksperiencës vet, duhet patjetër ta dorëzoj në Ministrinë e Drejtësisë ose nëse dosjet janë aktive, duhet patjetër që dosjet mund t'i rikthehen palës që ka kërkuar ekzekutimin, kreditorit apo çdo kërkuesi tjetër. Pra nuk mund të mbajnë dot sepse ato janë dosje që përmbajnë veprime ligjore me efekte për qytetarët, për kreditorin edhe për debitorin. Në dokumentacionin e braktisur, rezultoi më pas që të ishin mbi 5.000 dosje përmbarimore. Të gjithë përmbaruesit e përmendur më sipër nuk kanë pranuar që të nënshkruajnë për këto materiale. Ata kanë dhënë të njëjtën përgjigje të sinkronizuar se nuk kemi dosje, nuk kemi çfarë të dorëzojmë. 104 thasët e braktisur përmbanin materiale përmbarimore të shërbimit përmbarimor ZIG, STAR dhe me emrin e ndryshuar FS. Nga numërimi paraprak, rezultoi se ishin 2800 dosje të shërbimit ZIG, ndërsa 36 thas me rreth 3000 dosje të tjera përmbarimore me dokumenta kaotike i përkisnin shoqërisë përmbarimore STAR. E gjithë kjo manovër e mirë menduar me thasët e zinj u bë për arsyeën e vetme që 11 përmbaruesit e qendrës STAR të mos mbanin përgjegjësi për praktikat abuzive që kishin kryer. Pra, ata kanë dorëzuar praktikat pa inventarizimin dhe pa firmë, ndërkohë që ligji parashikon që çdo përmbarues duhet të dorëzojë praktikën e tij me protokoll. Me këtë skem të thasëve të zinj, ata kanë fshehur se cili përmbarues ka patur secilën praktik. Ky është Fation Koka. Ai figuron si debitor për një kredi që nuk e ka marrë kurrë. Në vitin që pretendohet se është marrë kredia, ai ka qenë ushtar në Dibër, ndërkohë që kredia është marrë në Tiranë. Pavarësisht se ai nuk e ka marrë këtë kredi, janë sekuestruar rreth 14 paga, si dhe ka nisur procese gjyqësore. Kam një problem me një kredi të vitit 2007, me zonjën në fjalë që është kredi marrë se nuk kam lidhje fare. Në vitin 2007 kam qenë edhe ushtar, kam dhe libresën e ushtrisë që kam qenë ushtar në atë vit, sepse zonja pretendon që ka punu me mu edhe ka pas nevojë për një hallë dhe jam gjendë pranë.
Po në 2005-ën, unë kam pas një overdraft në shtëpisë edhe një kredit vogël, që janë likuidu tani, në 2020. Në atë vit që pretendon zonja që ka punu me mua kam qenë në tipër. Zonja është, me sa duket, është nga Lesha, Mirtita, diçka e tillë. Edhe kredia është pa në rrugë Durrësit, në një filial të Raiffeisen. Në vitin 2017, filloi erdhi përmbarimi me sjellë carfa në unë që punoja, në zogëzi në një karburant. Edhe më bllokuan më pas ato llogarit në përmbarimi. Shkova në drejtorinë e policisë në krimin ekonomik, edhe bëra raportimin. Pastaj bëra edhe kallëzim në gjykatë dosjen e letrat që kishte gjitha gati. Atje e humba çështjen, sepse firma është sipas atij është e ngjashme, mirë po kontrata e kredisë ka vetëm firmën e fundit, siç janë 7-8 firma aty përgjatë kontratës, ka bërë krahasim vetëm me këtë të fundit. Përmbarimi është kjo FS, edhe shkova, u interesova atje, thash është puna, thash unë e kam kthyer atë zarf mbrapsht tash që keni sjellë ju, sepse nuk ka lidhje me mua, nuk njihem me zonjën. Kjo çështje ka nisë që në 2017-ën, edhe që me 2017, shtator 2017 më janë bllokuar 14 paga. Sa më pretendon që ka punuar me mua në Tiranë, unë në atë kohë kam qenë në Peshkopi, me vend banim Peshkopi, kam edhe certifikatat e gjitha që i kam marrë pastaj nga atje. Sa më pretendon që ka punuar, unë as nuk e njoh, as nuk kam punuar ndonjëherë me të. Ai pretendon që u kam netin në Kodë të Kuqe në Tiranë, as kohë me qira, unë Kodë të Kuqe s'kam qenë asnjëherë. Aktualisht jetoj afër Don Boscos, rrugës Don Bosco me qira. Aty kam që 13 vjetë, aty jam, s'kam lëviz. Tani, le të analizojmë materialet e dorëzuara me thas të zinj në Ministrinë e Drejtësisë. Këtu zbulohet edhe një tjetër skandal, ato të fshehjes së dokumentave. Në ProCredit Bank rezultojnë mbi 5258 urdhra vënie heqje sekuestrosh nga ish përmbaruesit e qendrës Star, konkretisht Kejda Seferi me 5175 akte, Roland Deda me 62, Albert Gega me 15, Alketa Tanushi me 3, Endrit Hasa me 2 dhe Suana Anamali me 1 akt që i përkasin çështjeve përmbarimore. Nga të gjitha këto të dhëna të dërguara nga ProCredit Bank, vetëm 314 figurojnë si akte që gjenden në dosjet e braktisura në Ministrinë e Drejtësisë. Për vitin 2017 janë 266 akte vënie heqje sekuestro, por vetëm 14 akte figurojnë në inventar. Për vitin 2018 janë 1442 akte sekuestrosh, por vetëm 174 rezultojnë në inventar. Ndërsa për vitin 2019 janë 3550 akte, prej të cilave janë inventarizuar vetëm 126. Pra, sipas krahasimit të fakteve, rezulton se rreth 4944 çështje përmbarimore të administruara nga ProCredit Bank nuk janë dorëzuar nga përmbaruesit e shoqërive ZIG, Star, FS, Flash. Kjo do thotë se skema me thasët e zinj kishte për qëllim që të mos dorëzonte dokumentacionin e plot. Prandaj, u bë dorëzimi pa inventar. Përveç bankave, janë marrë në shqyrtime dhe të dhëna nga gjykatat. Konkretisht, në gjykatën e apelit Tiranë, rezultojnë se janë 215 çështje, ku është përfshirë shërbimi përmbarimor Star me emër të ndryshuar FS, ZIG dhe Flash. Prej tyre, rezulton se 206 çështje janë të padorëzuara. Në gjykatën e apelit të Vlorës, figurojnë 25 çështje, në të cilat janë përfshirë shërbimi Star, ZIG dhe Flash. Të gjitha rezultojnë si çështje të padorëzuara. Në gjykatën e Tiranës janë 47 çështje gjyqësore. Të gjitha këto materiale nuk janë dorëzuar nga ish përmbaruesit e Star. Edhe në gjykatat e tjera të rretheve figurojnë çështje që kanë këto shoqëri përmbarimore. Mbajtja peng e këtyre dokumentave shkel të drejtën e qytetarëve. Ata mbeten peng të sekuestrove të ndryshme, duke mos i lejuar që të vijojnë jetën dhe aktivitetin e tyre normalisht. Mbajtja nën sekuestro të afateve në kundërshtim me rregullat procedurale për zhvillimin e procedurës së ekzekutimit detyrueshëm, për mua është shpërdorim detyre i pastër nga ana e përmbaruesve. Por nga ana tjetër këtu padyshim që shkelet në mënyrë të hapur e drejta pronësisë, sepse ky send, duke mbajtur gjatë, praktikisht përjashtohet nga qarkullimi i lirit civil,
dhe pronari i tij i ligjshëm, i cili mund të jetë pronar edhe pavarësisht fillimit ose jo të procedurës, sepse mund mos jetë i saktë procedura, praktikisht nuk mund as ta shes as të disponojnë mbi këtë set. Ka dënim edhe penal edhe civil. Në të njëjtën kohë mund të ketë edhe përcaktime dhe ka përcaktime ligjore për shpërblimin e dëmit. Por në rastet praktike që ne kemi pasur, nuk është se individët, subjektet i kanë ndjekur proceduralisht nëpër institucionet e posaçme. Shembulli që do të sjellim tani tregon se si është vënë sekuestron ndaj pasurive pa të drejtë ndaj një personi dhe ato nuk janë lënë të lira ende. Ish përmbaruesi Arben Meskuti, i shërbimit përmbarimor ZIG, që prej 14 shkurtit të vitit 2012 vijon të mbajtë vllëkuara pasuritë e paluajtshme të shtetasit Flamur Mahmutaj. Kjo sekuestro është vendosur gabimisht ndaj tij si pasojë e ngatrimit të identitetit. Interesimi i Flamur Mahmutaj për heqjen e sekuestros nuk ka dhënë rezultat. Arben Meskuti i është përgjigjur se shërbimi ka shpallur falimentimin dhe nuk mund të hiqet sekuestro ndaj tij. Kështu, një shtetasi i mohohen të drejtat themelore të pronës së tij për 8 vite rresht nga papërgjegjësia e një veprimi përmbarimor. Ka 2 përgjegjësi, një është përdorimi detyre, dhe duhet merret përgjegjësi penale dhe 2 duhet paguajt dëmin në këtë rast që është shkaktuar dhe këtu duhet bëhet paditje civile për dëm shpërblim nga ana e personit, sepse ka edhe një moment tjetër, nuk është vetëm mbajtja në gjatë, por ligji thotë që sekuestro vjet në masën e një sa duhet për detyrimin. Pra imagjino detyrimin nga shpeshherë mund të jetë shumë pak para, ndërkohë ato vendosin sekuestro mbi gjithë pasuritë që mund të rezultojnë në raste të shumta edhe në miliona euro. Këtu duhet të theksojmë se ekzekutimi i detyrueshëm i titujve ekzekutiv nuk është një proces që zgjat pafundësisht. Në të njëjtën kohë, edhe procedura përmbarimore është vijuese. Pra, nëse një përmbarues nuk e kryen dot funksionin publik, ai duhet të dorëzojë çështjen që t'i jap zgjidhje dikush tjetër sipas ligjit. Që përmbaruesi gjyqësor në momentin që nuk mund të ushtrojë dot atë shërbim, pra nuk mund ta çojë deri në fund kontratën e shërbimit që ka lidhur me kreditorin, për shumë arsye, për falimentimin e biznesit, por edhe kur ka një konflikt interesi apo situata tjera, duhet patjetër që të informoj kreditorin atë që ka bërë kërkesën përkatëse për ekzekutim, duhet ta informoj dhe t'i kthej dokumentacionin mbrapsht. Nëse pastaj dosjet, siç e thash, janë të përfunduara, janë të ekzekutuara, atëherë përmbaruesi është i detyruar që këto t'i dorëzoj sipas ligjit për arshivën. Dhe normalisht për këtë duhet të udhëzojë Ministria e Drejtësisë. Si përfundim, logjika tregon se braktisja e mira dosjeve dhe materialeve përmbarimore ka si qëllim shmangjen ligjore dhe mosdorëzimin e mira dosjeve aktive. Mosdorëzimi më shumë se 5700 çështjeve përmbarimore me status të pezulluar ose aktiv adreson një përgjegjësi penale që lidhet drejt për drejt me ish përmbaruesit. Këtu janë të përfshirë punonjësit e shoqërisë ZIG, Star, Flash, ADCA dhe MCA. Të gjithë punonjësit e këtyre shoqërive që u shëqur licenca kanë cënuar interesin e mira shtetasve të lidhura me proceset përmbarimore të padorëzuara. Top Story ka siguruar ekskluzivisht dosjen e hartuar nga Ministria e Drejtësisë, e cila dëshmon zhvatjen që u është bërë qytetarëve shqiptar vitet e fundit. Në këtë pjesë të dytë, do të ndalemi në raste konkrete të abuzimit që janë bërë nga këto shoqëri. Ato demaskojnë skemën e mashtrimit dhe të detyrimit nëpërmjet kërcënimeve që qytetarët të marrin kredi të reja. Përmbaruesi në parim nuk duhet të kërcënojë askënd. As nuk duhet kërcënoj, as nuk duhet ketë sjellje të pahishme, dhe të gjitha këto sjellje, siç është edhe kërcënimi, janë të përcaktuara dhe të ndaluara nga kodi etikës së përmbaruesit gjyqësor. Sikurse ka dhe ligje të tjera që ju i dini. Pra, kërcënimi në asnjë moment nuk është i favorshëm. Aq më tepër që përmbaruesi është i detyruar të kërkojë për pasuri dhe të kërkojë mundësinë se si mund të shlyhet një detyrim, po jo që të detyrojë debitorin për të ndërmarrë veprime kundër vullnetit të tij. Rasti që do ju sjellim tani është ai i Eriselda Rista dhe historia e saj e dokumentuar fakton me detaje veprën penale të shtrëngimit për kredimarrje të detyruar gjatë një procesi përmbarimor.
Eriselda së bashku me bashkëshortin ka marrë një kredi pranë Procredit Bank në 2010 në shumën e 700.000 lekë të reja. Pas disa shlyerjesh, kredimarësit dalin në vonesë dhe banka kërkon nga gjykata të nxirret një urdhër ekzekutimi për marrjen me forcë të detyrimit nga shërbimi përmbarimor. Gjykata e Tiranës ka lëshuar urdhër ekzekutimi në vlerën e 735.000 lekëve. Pas këtij momenti, fillon edhe shkelja e parë që është bërë nga vetë banka. Ajo i është drejtuar shoqërisë Shkrela për titullin e ekzekutimit, ku në mënyrë të detajuar ka kërkuar mbi 692.000 lekë principal, mbi 230.000 lekë interesa dhe mbi 85.000 lekë gjoba. Në total, vlera e kërkuar është mbi 1 milion lekë të reja, ndërkohë që vendimi i gjykatës ishte për 735.000 lekë. Rezulton se banka ka kërkuar 272.000 lekë, më shumë se sa ka vendosur gjykata. Përmbaruesi duhet të qëndrojë konsekuent titullit ekzekutiv, shumës që është përcaktuar në titullin ekzekutiv. Ka dhe raste kur rëndom që dhe gjykata nuk e ka bërë këtë gjë dhe përmbaruesi edhe mund të merret me llogaritje, sepse gjithsesi është objekti i kundërshtimit veprimet përmbarimore në gjykatë, por e vetmja gjë që mund të bëjë të shtojë krahas asaj që ka vendosur gjykata, mund të shtojë shpenzimet e veta, shpenzimet përmbarimore, sikurse edhe tarifën përmbarimore, siç e ka udhëzimi i Ministrisë Financës dhe i Ministrisë Drejtësisë. Kjo është vetëm shumë që duhet dalin mbi shumën e kërkuar nga gjykata. Përmbaruesi Ilirian Shkrela nis procedurën e ekzekutimit duke shtuar edhe tarifën përmbarimore prej 58.000 lekësh. Fillimisht, urdhëron vendosjen e masës sekuestro konservative mbi pagën e debitores nga janar 2013 deri në janar 2014. Gjithë këtë periudhë, çdo muaj ka kaluar rregullisht shuma prej 12.000 lekësh të reja nga llogaria e përmbaruesit te ajo e bankës Procredit. Në maj të 2015, kjo bank ka kaluar një sër dosjesh të shërbimi përmbarimor ZIG. Mes tyre ishte edhe dosja e Eriselda Rista. Pas transferimit të çështjes nga njëra zyrë përmbarimore te tjetra, u shtuan edhe 6.600 lekë për shpenzimet e administrimit të dosjes përmbarimore. Përmbaruesja e Star, Jordisa Dervishi, ka sekuestruar pagat e 2 bashkëshortëve, si dhe mjete motorike. Edhe sekuestrimin e pagës në një debitori, përmbaruesit e Star, PS Flash dhe ZIG, nuk e bëjnë sipas procedurës. Ata nisin vetëm një letër pa emra dhe pa firma konkrete, por vetëm me logon e ADCA dhe MCA. Ndërkohë që duhen një sër dokumentash për sekuestrimin e pagës, si në rastin konkret. Në këto kushte, nëpërmjet imponimit të procesit përmbarimor, bashkëshortët janë shtrënguar të marrin 3 kredi të tjera, plus një ristrukturim kredi. Ata kanë lidhur 4 kontrata me të njëjtin kreditor që kërkonte ekzekutimin e detyrimit Microcredit Albania. Dhe këtu nis fundosja financiare e Eriseldës dhe familjes së saj. Në 14 janar 2016 është lidhur një kontratë konsumatore mes MCA dhe Ilir Dylgjerit në vlerën e 572.000 lekëve. Norma e interesit mbi kredin ishte 20% në vit. Penalitete në masën 0.5% me bazë ditore. Kjo shumë është rrequr brenda të njëjtës ditë dhe është depozituar në llogaritë të Star pranë BKT-s. Po këtë ditë pranë BKT-s është derdhur edhe shuma prej 6.600 lekë në emër të shërbimit përmbarimor Star. Kontrata e dytë është lidhur në 24 janar 2017 mes MCA, Eriselda Rista dhe Ilir Dylgjeri. Shuma e kredis ishte 353.000 lekë. Norma e interesit të kredis këtë radhë ishte 10% në vit, ndërsa penalitetet në masën 2% në bazë ditore. Shuma është rrequr përsëri pranë BKT-s nga Microcredit Albania. Një ditë më pas, ajo është kaluar në llogarinë e shoqërisë Star, po pranë BKT-s. Në 27 janar 2017 është paguar përsëri edhe tarifa prej 6.600 lekë për shërbimin Star. Kontrata e tretë e kredis me Microcredit Albania është lidhur në 20 prill 2018. Shuma e kredis ishte mbi 786.000 lekë. Norma e interesit 2% dhe kamat vonesa 2% me bazë ditore. Kontrata e katërt e ristrukturimit të kredis me MCA u lidh në 29 qershor 2018.
Kjo kontratë ishte si qëllim që të ristrukturonte detyrimin e mbetur prej më shumë se 1.3 milion lek, ku mbi 572.000 lek kredia e parë dhe mbi 786.000 lek kredia e dytë. Me të gjitha interesat sipas kontratës, shuma totale që duhet paguajnë është mbi 1.4 milion lek të reja. Nga analizimi këtyre veprimeve, del qartazi se çifti bashkëshortëve është imponuar me veprime shtrënguese në mënyrë që të përfitohet sa më shumë prej tyre. Ata nisën një proces përmbarimor me 735.000 lek të reja dhe kanë përfunduar me një detyrim përfundimtar mbi 2 milion lek të reja. Gjatë procesit përmbarimor janë dhënë dhe 3 kredi konsumatore. Ato janë dhënë për një destinacion krejt tjetër, nga ai që lejohet për një institucion jo bank licencuar nga Banka e Shqipërisë. Qëllimi i dhënies së 3 kredive ka qenë transferimi menjëhershëm i parave brenda rrethit të lidhur të Mikrokredit Albania dhe shërbimit përmbarimor FS. Kjo ka sjellë rritjen artificiale të vlerës së detyrimit të bashkëshortëve ndaj këtyre shoqërive. Një tjetër shkelje lidhet edhe me kalimin e kredis nga Procredit Bank te Mikrokredit Albania, ku nuk është njoftuar pala debitore për këtë shitje. Kalimi i kredis sipas kodit civil i fillon efektet dhe bëhet i detyrueshëm për debitorin pasi ai njoftohet zyrtarisht nga njëra nga palët. Eriselda Risa dhe bashkëshorti i saj nuk janë njoftuar për shitjen e kredisë së tyre, por janë vënë nën presionin e përmbaruesve. Presioni është kryer nga ish-përmbaruesit e Star dhe FS, të cilët kanë vepruar si një entitet i vetëm me kreditorin e ri, Mikrokredit Albania. Në kodin e procedurës është e përcaktuar që mungesa e njoftimit sjell pavlefshmërinë e aktit. Akti është veprim përmbarimor që ka lajmëruar ekzekutimin apo bllokimin e pronës, kështu që mungesa e njoftimit automatikisht sjell pavlefshmërinë e veprimeve për të vazhduar procesin e ekzekutimit. Detyrimi për njoftim lidhet me shumë elementë, me të cilët ligji lidh të drejtat dhe detyrimet e palëve. Në rastin konkret, padyshim që pala e cila mund të dëmtohet, padyshim që mund të ta kërkojë këtë ose nëpërmjet mjetit të kompensimit të debis dhe kredis në rastin konkret, ose nëpërmjet kundërshtimit veprimeve përmbarimore, në këtë rast qoftë për pavlefshmëri të plot apo të pjesë me titull ekzekutiv ose kundërshtime veprime përmbarimore si thjesht për parregullsi. Unë marrë një kredi në vitin 2011 në bankën popullore. Ishte kredi konsumatore, pagujta disa muaj dhe më vonë nuk munda. Kështu që nuk kisha mundësi ta paguaja se fëmijët e vegjël, gruaja ishte pa punë edhe nuk arrita ta paguaj. Mas sa kohë unë futem në punë edhe unë filloj të punoj pak duke shit në vikturë, edhe gruaja e fus në punë dhe gruaja mas 2 muaj, 3 muaj i bllokohet rroga direkt nga zyra përmbarimore ZIN. Gruaja jote mund të marrë vetëm 60.000 lekë në muaj. Krejt rroga tjetër i ndalohet. Edhe bëra pak debat me të, i thash si ka mundësi, si mund ta përballoj jetën tani me 60.000 lekë. Unë kisha qirar 160.000 lekë. Kisha bler një tokë për ka shumë vite. Edhe vendosa ta nxjerr në shitje në nëntor 2017. Shkojmë te një noter dhe del sekuestro toka. E kishte sekuestruar Kejda Seperi e FS-s. Dhe sekuestro një vit përpara pa asnjë lajmërim. Kur e marr vesh që toka ishte sekuestro, unë shkoj direkt tek zyrat e bankës dhe më thonë ato që kemi shit. Ndërkohë që kishte kaluar një vit, shkoj tek zyra përmbarimore që ishte tek Starës, tek Mikrokredit. Dhe aty më thonë që ti nuk je paraqitur, nuk kam asnjë lajmërim, jo thash unë. Unë shkova tek noteri Julian Zhelegu. Ata më dhanë të dhënat dhe unë shkova tek ai, u paraqita, më thanë që ai e bën këtë punë. U bë shitja me një çmim modest, një fjalë qesharak, 1 milion është paguar taksa dhe 7 milionë e gjysmë i mori zyra përmbarimore. Unë jam penduar shumë njerë që ktheva në Shqipëri. Unë erdha me një qëllim, që të rris familjen, të jem afër familjes, por nuk e arrita dot. Ajo nëpërmjet kësaj kredie unë u shkatërrova fare. Jeta ime, mi fjalë,
sa kam ngel rrugëve të Tiranës, nuk po gjeja punë, nuk të merrte kërkush punë sepse ato ishin të bllokuar, llogaritë bankare. Kështu që në veten më keq nuk mund ta ndjeja kurrë ndonjëherë, me ditë të net pa gjumë. Le të sjellim një shembull për të kuptuar më lehtë skemat shtrënguese për marrjen e kredive të reja. Shuma e detyrimit e përcaktuar me urdhrin ekzekutiv është 200.000 lekë. Përmbaruesi vjel tarifën përmbarimore sipas aktit nënligjor në shumën 22.000 lekë. Në momentin që debitorit i bllokohen të gjitha llogaritë bankare, pasuritë e paluajtshme nga kreditori, ai detyrohet të marrë një kredi te MCA. Shuma që merrte Mikrokredit Albania është 222.000 lekë për të shlyer kredin. Por, futet në rrethin vicioz të të njëjtës marrëdhënie, detyrim pagim kredie, me norme interesi shumë të larta. Për vlerën e re 222.000 lekë, vlerë detyrimi plus tarif përmbarimore, ka normë interesi 30%, që shkon në 74.000 lekë interes, plus 222.000 lekë, e barabart me 296.000 lekë. Në këtë marrëdhënie, rezulton se kanë interes si shoqëria që ofron shërbimin përmbarimor, ashtu edhe kreditori. Pase nëse debitori nuk shlyen kredin e re, kreditori do të nxjerrë një urdhër të ri ekzekutimi për kredi në shumën e 296.000 lekë. Përmbaruesi do të vjel tarifën e dytë përmbarimore prej 22.000 lekë. Vlera totale e detyrimit që do të paguajë debitori është në shumën e 296.000 lekë plus 22.000 lekë e barabart me 318.000 lekë. Të mendosh se i gjitha kredia e keqe e bler nga ADCA është maksimumi 10% e detyrimit, pra rreth 20.000 lekë të reja, por MCA kërkon nga klienti 15 fish më shumë. Përmbaruesi nuk duhet të përfshihet fare në historinë e marrjes kredive të reja etj. Në këtë rast ai thjesht është pjesë e skemës madhe të mashtrimit dhe për mua mendoj se ka vend për të hetuar lidhur me ekzistencën nëse jo të një marrëveshje të paligjshme bashkëpunimi midis përmbaruesit dhe kreditorit apo personit juridik i cili ka bler themi kredin apo ka bërë cedimin e kredisë. Shitja e kredive nga bankat te kompanit, që u krijuan si kërpudhat pas vitit 2015, u kthye në modë. Por si u lejua ky aktivitet në Shqipëri dhe si përfitoi Mikrokredit Albania? Lidhjet e këtyre të fundit ishin krijuar deri në Bankën e Shqipërisë. Në një rregullore të vjetër të Bankës së Shqipërisë, që blente për këto kompani, në vitin 2016 u shtua një rresht i vetëm. Blerja e kredis do të konsiderohet si një nga format e kredidhënies. Ky është një nocion që nuk e njeh asnjë ligj bankar dhe as kodi civil. Pra, zgjidhja u gjet. Me rregullore, duke shtrembëruar një parim të përbotshëm bankar. E thënë më qartë, blerja apo shitja e kredive do të quhej sikur ishte pranuar nga njerëzit që kishin firmosur kontrata kredimarrje te banka. Dhe kështu, filloi shitja në masë e portofoleve të kredive. Mbi 50.000 kredi u shitën për 3-4 vite. Me një llogari të thjeshtë, u prekën interesat e 200.000 njerëzve. Bankat, nga kredit që i quajtën të humbura, nxorën fitime se i shitën. Shteti ju krijoi lehtësi për t'u afshirë nga bilancet këto humbje. Portofolet e kredive nga 3 banka llogariten se mund të jenë mbi 200 milionë euro, të shitura mbi 10% të vlerës së tyre, ndërkohë që njerëzve ju kërkohet edhe sot 3-4 fishi i tyre. Ajo që bën më shumë abi në këtë skemë është se edhe vetë institucionet të mëdha nuk kanë mundur të japin zgjidhje këtij rrethi vicioz të krijuar vitet e fundit. Nëse ju referohemi ankesave të shoqërisë, operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, rezulton se ish përmbaruesi të shërbimit ZIK kanë ende të padorëzuara 434 çështje përmbarimore. Shumicën e rasteve sa i përket sekuestrove që lidhen me OSHE janë vendosur pa të drejtë si ngatrim identitetesh. Si rezultati i papërgjegjshmërisë ose qëllimit të keq të ish përmbaruesve, shumë shtetas kanë nën sekuestro pasuritë e tyre prej vitesh.
Ai duhet të bëjë më njëherë brenda 30 ditëve nga njoftimi i vendosjes së sekuestrës ndaj pronës, duhet të bëjë kërkesë pa di për të kërkuar pavlefshmërinë e titullit ekzekutiv sepse detyrimi nuk ekziston në këtë rast. Duke kërkuar gjithashtu edhe marrjen e masave të përshtatshme të sigurisë nëse jemi në rrethana të caktuara, sepse ligji kufizon marrjen e masave të sigurisë. Dosje të mbajtura peng nga përmbaruesit privat ka dhe Alfa Bank Albania dhe Banka Kombëtare Tregtare. Në total, janë 323 dosje që shërbimi përmbarimor ZIG nuk i ka dorëzuar. Abuzimi nuk ka të ndalur nga këta përmbarues. Tani po sjellim disa shembuj për të faktuar se si ata kanë bërë sekuestrime masive të pasurisë, duke kaluar shumë fish dhe shumer vlerën e detyrimit. Përmbaruesja Suana Anamali e shërbimit përmbarimor Flash, për vetëm 5500 lekë detyrim, ka vendosur sekuestro për 2 apartamente. Ky veprim i përmbarueses është jashtë çdo kërkese ligjore dhe logjike për ekzekutimin e tij. 2 apartamentet e sekuestruara, 78 metra katror dhe 89 metra katror, kalojnë qindra fish vlerën e detyrimit prej 55.000 lekësh. Në këndvështrimin e përgjithshëm duket sikur ky sekuestër është egzageruar dhe vetë prapë po t'i referohemi kodit procedurës civile, janë kapitujt ku kodi procedurës merret me ekzekutimin e shumave monetare, siç është në 527 e ndihim. Kodi ka përcaktuar që përmbaruesi duhet të bëjë sekuestër në masën duke u ofruar masës detyrimit, se nuk mund të jetë e barabartë, se e patjetër, sepse kjo pastaj është puna dhe ekspertëve që duhet ta vlerësojnë pasurinë, por nuk mund të jetë egzageruar. Nëse ju do merrni një shembull konkret me 5500 lekë, unë do thoja këtë që një apartament para se të sekuestrohet si pronë e paluajtshme, mund të sekuestrohet një televizor që gjendet brenda këtij apartamenti. Mund t'ju jap një shembull, mund të sekuestrohet një divan që gjendet brenda këtij apartamenti dhe besoj se edhe këto 2 sende të luajtshme mund ta përmbushin këtë detyrim. Një tjetër rast i frikshëm është ai për shlyerjen një detyrimi prej 68.000 lekë, ku janë sekuestruar plot 5 pasuri. Shërbimi përmbarimor Star FS ka sekuestruar mbi 10.000 metra katror ara dhe pemtore në Jip, Tiranë. Sekuestrimi është sa qindra herë shumë fishi detyrimit. Pasurit vijojnë të mbeten të sekuestruara. Përmbaruesi nuk ka pse vend sekuestro në të gjithë pronat e debitorit. Përmbaruesi mund të bëj këtë që të vendos sekuestro të një pasnjëshme nëse nuk arrin të shes një pronë, por të vendosësh gjitha nën sekuestro, aq më tepër për një detyrim minimalist, kjo duket e egzageruar. Aplikimi në mënyrë masive dhe të palishme i tarifimit të kamatës ligjore 2% plus 8% është një tjetër abuzim. Për pagesat e vonuara në detyrimet kontraktore tregtare, të gjithë ish përmbaruesit e Star dhe FS e kanë aplikuar atë pa vendim gjykate dhe pa e pasqyruar në urdhrat e ekzekutimit. Në të gjitha aktet e vendosjes së sekuestros ekzekutive mbi llogaritë bankare, ajo është llogaritur si kamat. Referuar normës së interesit të Bankës së Shqipërisë, duke detyruar që të paguajnë 10% në vit për çdo vonesë së shlyerjes së detyrimit. Mikrokredit Albania ka blerë në formë portofoli me qindra mira kredi nga bankat e nivelit të dytë, veçanërisht nga Raiffeisen Bank dhe Procredit Bank. Ekzekutimi i tyre është kryer vetëm nga 3 shoqëri përmbarimore: ZIG, Star FS dhe Flash. MCA ka bashkëpunuar me punonjësit e këtyre shoqërive sipas një skeme të përcaktuar në shtrëngimin e debitorëve për marrjen e kredive të reja. Tani do të tregojmë se si është ndërtuar kjo skema shtrimi hap pas hapi. Fillimisht, duhet të theksojmë se janë të përfshira përmbarues dhe shoqëri përmbarimore, institucion financiar jo bank, zyrë avokatie, noter dhe agency collection për mbledhje të kredive të këqija. Skema është ndërtuar duke përdorur në mënyrë të lidhur dhe të strukturuar veprime të koordinuara të gjitha këtyre shoqërive.
Këto shoqëri kanë futur në një rreth vicioz me qindra qytetar të përfshirë në procese përmbarimore. Duke imponuar debitorët në marrjen e kredive të reja te Microcredit Albania, kanë tjetërsuar pasuritë e tyre të paluajtshme dhe i kanë kaluar ato në pronësi të kësaj shoqërie. Përmbaruesi nuk mund të bashkëpunojë me institucionet për të marrë informacione patjetër. Kurse si, ai nuk mund të detyrojë debitorin që të bëjë veprime të tilla, të cilat ndoshta dalin përtej mundësive të debitorit. Dhe në të ardhmen mund të krijojnë atij edhe vështirësi të ndryshme financiare apo dhe vështirësi të tjera. Për mua është bashkëpunim në veprën penale të mashtrimit me pasoja të rënda në shumicën e rasteve ose shpërderimi i pastër i detyrës. Përmbaruesi ka vetëm një detyrë. Përmbaruesi nuk merr detyra nga kreditori, se ka një problem shumë të madh. Shumica e përmbaruesve për mua për shkak të paaftësisë apo interesave marrin detyra nga kreditori. Jo, detyra e vetme që ka përmbaruesi është të zbatojë vetëm atë dhe vetëm atë që ka urdhëruar gjykata në urdhrin e ekzekutimit. Asgjë tjetër. Personat dhe shoqëritë që kanë organizuar të gjithë skemën shtrënguese të kredimarrjes kanë lidhje familjare direkt me njëri tjetrin. Për herë të parë, në mënyrë ekskluzive, Top Story do të bëjë të njohur identitetin e këtyre njerëzve që janë cilësuar si fantazëm, pasi askush nuk i njeh. Elda Ibro dhe Olsi Ibro janë bashkëshort. Arben Meskuti dhe Ernela Çuberi, bashkëjetues dhe prindër të 3 fëmijëve. Le ta analizojmë tani të gjitha lidhjet që ata kanë me shoqëritë dhe personat e tjerë të punësuar në këtë skemë mashtrimi. Olsi Ibro është ortak dhe themelues i ADCA Zyra Avokatie. Në të njëjtën kohë ka qenë punonjës juridik në periudha të ndryshme i Microcredit Albania dhe Zik Company. Aktualisht punonjës ADCA dhe ortak i RiPlus me emër tregtar Rimax Plus. Elda Ibro është ortake dhe administratore e Microcredit Albania. Arben Meskuti, ortak dhe administrator në periudha të ndryshme i shërbimit përmbarimor Zik, Zyra Avokatie ADCA dhe shoqërisë përmbarimore Flash. Në këtë skemë, ky shtetas ka përfshirë edhe maman e tij, Ylka Meskuti. Ajo është ortake dhe administratore e shërbimit përmbarimor Zik dhe Flash. Ernela Çuberi, bashkëjetuesja dhe nëna e fëmijëve të Arben Meskutit, ka luajtur rolin e noteres. Në vitin 2019, asaj i është hequr licenca, pasi u vërtetua se aktiviteti nuk e kryente në rrethin ku ishte licencuar në Kavaj, por në Tiranë. Ajo ka bërë 7535 akte noterie dhe 7285 prej tyre i ka për ADCA, pra për skemën e kompanisë së kreditimit. Ernela Çuberi është licencuar në 2016 si notere në Kavaj. Ajo ka deklaruar në QGB se ka ushtruar aktivitet noterie pikërisht në pronën e Skënder Lixha me adresë Kavaj, lagja nr. 3, rruga Skuraj, ndërtesa numër pasurie 2 fraksion 204, ZK 8552. Por noteria Çuberi nuk ka kryer kur aktivitet në këtë punishte që ka qenë në përdorim të Skënder Lixha dhe fëmijëve të tij. Maca ka marrë në pronësi dyqanin me makinacionin Star, duke ja dhënë në përdorim noteres Çuberi. Ministria e Drejtësisë ka shkarkuar noteren e Ernela Çuberi dhe ka paditur në prokurori. Por nga ana tjetër, noteria ka paditur Ministrinë e Drejtësisë për heqjen e licencës. Sipas dokumentit që ka siguruar Top Story, në 16 qershor 2020, gjykata ka vendosur rikthimin në detyrë të kësaj notereje. Nëse analizojmë me kujdes vendimin e gjykatës, do të shohim që avokatja që e ka përfaqësuar është Besa Llabunisti. Kjo avokate ka konflikt interesi në përfaqësimin e noteres, sepse në vitin 2016 ka punuar si sekretare gjyqësore me gjyqtaren Akelina Gazidedja. Ndërkohë që kjo e fundit është një nga gjyqtarët që ka marrë vendimin kundër urdhrit të Ministrisë së Drejtësisë. Ne kemi kodin e etikës, i cili ndalon që avokati në ushtrimin e detyrës së tij të shfrytëzoj informacione të cilat ai ka marrë në pozicione ku ka konflikt interesi. Indrit Çuberi, vllai noteres Ernela Çuberi dhe konati Arben Meskutit, ka qenë ortak dhe vijon i punësuar pranë ADCA Zyra Avokatie. Pra, shohim që gjithë skema e abuzimit me kredit sillet rreth 2 çifteve dhe familjarëve të tyre. Alban Kote është një nga përmbaruesit që është hequr licenca.
Ai ka qenë në periudha të ndryshme administratori MCA dhe përmbaruesi i shërbimit ZIG. Edhe pse formalisht ai duket i shkëputur nga këto shoqëri, ka punësuar të njëjtin staf avokatësh të ADCA. Ai ka hapur një zyrë avokatie në një apartament të thjeshtë. Të paktën 20 avokatët e punësuar prej tij janë përfshirë në aktivitetin e logos të ADCA. Roland Deda, në periudha të ndryshme, ka qenë ortak i shërbimit përmbarimor ZIG, përmbarues i Flash, jurist pranë ADCA, si dhe përmbarues pranë Star. Albert Gega, përmbarues të ZIG, Star dhe punonjës i ADCA. Në të gjitha këto kompani, qarkullojnë të gjithë përmbaruesit si Aldo Daka, Alketa Tanushi, Jordiza Dervishi, Keida Seferi, Viola Ameti dhe Renato Ziu. Ky është Filip Tanaj. Ai ka marrë një kredi për blerjen e 2 apartamenteve. Nuk ka mundur që ta shlyejë kredin dhe i ka shitur të 2 apartamentet. Por pavarësisht kësaj, detyrimi i tij ka kaluar te MCA, e cila nëpërmjet zyrave përmbarimore kanë telefonuar të gjithë fisin e tij. Nga kërcënimet që kanë bërë këta përmbarues, ka qenë drejt divorcit motra e tij. Vitin 2008 kam marrë një kredi rreth 63.000 euro për blerjen e 2 apartamente pranë Tirana Bank. Kontrata që lidhe me Tirana Bank ishte që kësti mujor do ishte i pandryshuar për 2 vjet. Masa ne do ndryshonte në bazë të Euribond. Këto 2 apartamente, unë një apartament e bleva për veten dhe një, domethënë, pavarësisht se kredi ishte në emrin tim, e mora për motrën që jetonte në Itali. Në vitin e tretë dhe duke kaluar vitin mas 15 muajsh që kishte si afat ose në bazë kontratës duhet na lajmëronte, nuk na lajmëroi, vetëm kur shkojmë që të paguajmë kostin radhës, ishte rritur rreth 80 euro më shumë që nuk janë pak. Duke u rritur kjo, fillojnë dhe problemet. Edhe në atë kohë, domethënë, unë mbetem dhe pa punë, nuk jepej kësti plot, por jepej një pjesë e vazhdonte motra, që mos ngelshim mbrapa. Dhe arrim në atë pikë që do detyroheshim të ishtim dorë nga një apartament, se kështu, domethënë, Tirana Bank na dha si mundësi. U detyruam dhe më ram dakord do shisnim në apartamentin e motrës. Edhe më e bukur është se apartamenti i motrës nuk figuronte në kolateral. Mbasi Tirana Bank e pa që nuk vilte dot lek nga ana ime, fut në lojë Starin, nuk jam njoftuar, unë nuk e di se si gjen këto numra, domethënë të gjej dhe gocën e tezës, unë nuk e di. Po gjithsesi këto janë, që duhet merr prokuroria me këtë punë. Mas një viti fillon tash ditë një tjetër MCA, unë se di nga Star MCA se vishin letrat. Tash i vinin letrat dhe shkojnë te puna e motrës. Puna e motrës nuk e di unë ku punon, e gjenin këto. Edhe vinin letrat tash normalisht fillon dhe sherrri shtëpi te shtëpia e motrës. Se e zë frika jo motrën, po dhëndri tash i thot ç'a janë këto, ata i thonë do i paguash ti, edhe kështu me radhë fillon dhe sherrri. Edhe duke u gjendur në të tilla kushte, siç u thash, mora pajtova një avokate dhe tash më jam drejtuar gjykatës dhe që kur jam drejtuar gjykatë, domethënë që kur jam lidhur me avokatën, dhe avokati ka filluar punën e vet me shkresa që kërkon llogari si vin këto letra nga vin këto, mua u bë gati një vit nuk më vjen asnjë letër nga MCA-ja. Dhe kjo tregon që ata kanë qenë gjithmonë në shkelje. Vetëm thjesht përfitojnë kush janë më të dobtit dhe kush ha presionin, vazhdojnë më tej. Alfons Mala, pasi mbeti pas me shlyerjen e një kredie, ra në kurthin e shoqërisë ZIG. Ai ka paguar detyrimin çdo muaj që i është kërkuar. Më pas kjo shoqëri zhduket dhe del në skenë shoqëria Star. Këta të fundit pretendojnë se nuk e njohin shoqërinë ZIG, kështu që Alfonsi duhet të ripaguajë përsëri. Kam marrë një kredi në Bank Pro Credit në 2008, rreth 300.000 lekë të reja. Kredia ka qenë për 3 vjet për të paguar, ka paguar për 2 vjet, pastaj ka qenë një periudhë shkëputje, nuk e kam paguar të rregullt për arsye financiare. Jam kontaktuar nga një zyrë përmbarimore që ka qenë ZIG. Mbas kontaktit të ZIG-ut, kam bërë një marrëveshje me ata që filloi ta paguaj ata që kishin mbetur. Kam paguar rreth 7-8 muaj pa ndërprerje, edhe kam mbetur 1 muaj ose 2 pa u paguar për arsye sepse ZIG-u u zhduk. Pas ndoshta 1 vit ose madje më shumë, fatikisht ka qenë rreth 3-4 vjet, jo 1 vit. Jam kontaktuar ose më ka ardhur një letër nga Star SPK. Ishte shuma e mbetur 250.000 lekë të vjetra,
që ata e thoshin aty, se sa ishte e mbetur. Pastaj ishin kamata, interesa, nuk e di, dhe kishin vajtur 1.250.000 lekë të vjetra. Domethënë me një cilë arrogante, kanë thënë që duhet i paguja këto për 10 ditë, ndryshe do merre masat të tjera në sekuestra të tjera. Kur vajta te zyrat e starit, ju thash që kam bërë një marrëveshje me Zikun, kam paguar këstet sipas atyre që më kanë thënë, më kanë mbetur diçka e vogël ose fare. Edhe ata më kanë thënë që nuk e njohin fare kush është Ziku, hapin çështje gjyqësore, edhe ata hapën një çështje gjyqësore ndaj nesh për prishje imazhi. Neve fituam çështjen në gjyq në apel, po pushua çështjen në Elbasan. Pastaj nga ata është hapur një gjyq prapë në Tiranë për të njohur ne shpenzimet gjyqësore të Elbasanit. Një gjyq i hapur për të njohur shpenzimet gjyqësore, një gjyq i hapur për prishje imazhi, edhe një gjyq i hapur nga ne për ankesën që kishim ne. Të treja këto prapë vajtën në apel. Domethënë, gjykata e Tiranës e hodhi poshtë këtë të Elbasanit, kurse njëra që kemi fituar në apel duhet na paguajnë ata shpenzimet gjyqësore, nuk është paguar, duke thënë ata vetë që ne nuk e paguajmë. Thjesht nuk e paguajmë dhe kaq. ProCredit Bank nuk na ka njoftuar faktikisht, asnjë lloj njoftimi nuk kemi marrë. Edhe një nga gjyqet ka qenë edhe me ProCredit Bank për arsye sepse nuk na ka njoftuar. Ministria e Drejtësisë ka kryer kallëzim penal në prokurori për veprën penale të mashtrimit me pasoja të rënda. Kallëzimi konkretisht është bërë për Mikrokredit Albania, ADCA, Shpozik, PS, Flash si persona juridik. Kallëzimi është edhe ndaj Elda Ibro, ortake MCA, Andis Gjoka, administratori MCA, Olsi Ibro, ish ortak dhe jurist i ADCA, Arben Meskuti, ish ortak dhe administratori kompanive ADCA, Zik dhe Flash. Kallëzimi është për të gjithë emrat e përmendur në këtë dokumentar për veprën e mashtrimit.